E dyta, e dyta. Zero kapacitet. Se ta përfundon. A jeni konë me po? Janë shumë institucione të involvuame në dhënien e lejeve, procedurave për energji të rinovueshme. Pa diskutim që tashme veç ka shku një projekt, si që është ai në Kramovik atje, i cili nuk e di pse nuk po vazhdon, mirë po është çështje e investitorit, po me përvojën, do të thonë, me krijimin e përvojës, procedurat do të përshpejtohen shumë më tepër. E thash më herët, do të thonë, tashmë janë në implementim 70 MW, nuk është, jo që nuk është e bllokuar, po janë në implementim e sipër 70 MW nga era në Zatriq atje në Rahovec. Kur Do të thonë, ato janë të bomër, janë përfundim e sipër. Kështë Janë përfundim e sipër. E dyta. Zero kapacitet. Se ta përfundon. A jeni konë me po? Si janë, aty janë vendosur luftraket, janë vendosur luftraket, 70 MW janë. 100 MW, 100 MW janë në projekte është në përfundim e sipër, financat janë gjetë për 100 MW solar në hapësirat e KEK-ut. Kur lësho? Pa diskutim, do me thonë, kur të kryen procedurat, janë çështje procedurale, tashte, kur të kryen procedurat, vendosen, mund të themi, sot ose nesër, mirë, po ajo është në proces. Ama veç vite, është në proces. Jo sot dhe nesër. Është në proces. 2027, 2028? Pa diskutim, rreth 27, 28, ato do të shohen se është në proces. Rreth 29. Është në proces, edhe solaret e KEK-ut nuk marrin shumë kohë, pasi që janë procedura tashme në përfundim e sipër. Edhe 1 miliard këtë bu. Veç leni ta përfundon, mas ne Janë në procedura në përfundim e sipër. Sa megawatt ju i premtoni deri në fund mandatit? 305 nga era, 250 solare. Okej. 305 nga era. Po. 305 nga era, total është fjala, totali dhe 250 solare. Treja, apo me këto që po i llogarit si vjeç? Komplet, do më thonë edhe me këto si vjeçit komplet. Edhe shalën e Bajgorës është e 305, po, 305 nga era dhe 250 solare, cila do të furnizojnë 20% të energjisë elektrike, të konsumit të energjisë elektrike.